Liderët I Gjermanisë dhe Francës I kërkojnë Serbisë që të tregojë gatishmëri për të marrë vendime të vështira në kuadër të procesit të dialogut me Kosovën. Olaf Scholz dhe Emmanuel Macron përmes një letre të adresuar te presidenti serb Aleksandar Vučić thonë se nevojiten hapa konstruktiv në këtë aspekt, sidomos në një kohë kur agresioni rus vijon të mbetet rrezik edhe për stabilitetin në Ballkan. Normalizimi plot I marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është thelbësor për Ballkanin Perëndimor. Ju drejtohemi juve si lideri I vendit tuaj për t'ju apeluar që të tregoni vendosmëri dhe gatishmëri maksimale për të marrë vendime të vështira, të cilat çojnë në përparim në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në drejtimin e Bashkimit Evropian. Tensionet e fundit kanë treguar se hapa konstruktiv përpara nevojiten urgjentisht, si në planin praktik, ashtu edhe në atë politik. Kosova dhe Serbia arritën më 27 gusht marrëveshjen për të njohur dokumentat shtetasve të tyre, ndërsa pezull është marrëveshja për targat. Pas takimit të gushtit në Bruksel me ndërmjetësimin e SBA dhe BE, dy liderët e Kosovës dhe Serbisë, kur tje Vučić, priten që në vjesht të kenë një tjetër takim në Berlin.